It's my home, është një tjetër format i cilin gjason reality show-t më të madh Big Brother. E organizuar nga televizioni First Channel në krye me Valon Malukun, emisioni ka bërë bujë të madhe në vend. Në fillim me skandale që u krijuan, pastaj me situatat interesante. Për të qenë në hap me showbizin vendor, bëni subscribe kanalin Biz. It's my home po shkon drejt fundit, ku kanë mbetur shumë pak banorë brenda shtëpisë, dhe tani ata janë finalistët. Në javët e fundit jashtë të quajtur i baba, po i sfidon me lojrat të ndryshme banorët që kanë mbetur. Në shtëpi nuk mungojnë edhe debatet e forta, diskutimet dhe pëlqimet ndaj njëri tjetrit. Një diskutim interesant patën edhe Igli dhe Kria, ku Igli hapur tregohet gjelos para Kris, ku i thot që e ka puthur Grekin. Ndërsa Kria i përgjigjet që Greku nuk e do në respekton si që ka dashur. Se a do të ndodhë diçka mes dyshës, mbetet të shihet.